Dinozauri 70 ton që jetoi në Azi, konsiderohet kafsha me qafën më të gjatë që ka jetuar ndonjëherë, plot 15 metra. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një dinosaur që jetonte në Azin lindore më shumë se 160 milion vjet më parë është gjallësa me qafën më të gjatë të njohur ndonjëherë. Një analizë e re e ështërave nga qafa dhe kafka e bishës zbuloi se dinosauri, i njohur si Mamenchisaurus sinocanadorum, kishte një qafë 15 metra të gjatë, ose sa dy autobusa dy katësh e gjysmë. Mbetjet e fosilizuara të krijesës u gjetën në vitin 1987 nga shkëmbim 162 milion vjeçar në rajonin autonom Ujgur të Xinjiangut të Kinës veriperëndimore, por gjatësia e plotë e qafës së kafshës u rivlerësua vetëm kohët e fundit nga shkencëtarët. Dinozauri ishte një nga sauropodët e mëdhenj barngrënës që u rrit në 50 metra nga koka të bishti dhe peshonte më shumë se 70 tonë. Pavarësisht se nga vetëm një grusht kockash të mbetura nga bisha, studiuesit ishin në gjendje të vlerësonin gjatësinë e qafës së saj duke krahasuar mbetjet me fosilet e plota që i përkisnin dinosaurëve të lidhur ngusht. Mamenchisaurus sinocanadorum mund të jetë sauropodi me qafën më të gjatë i zbuluar deri më tani, por gjasat janë që ka pasur sauropod më të mëdhenj dhe më të gjatë që enden rreth Jurasikut të vonë të asaj që sot është Kina, tha Andrew Moore, një paleontolog në Universitetin Stony Brook në New York. Në qoftë se nuk jemi të gatshëm të besojmë se rastësisht kemi zbuluar sauropodin më të madh individual që ka ekzistuar ndonjëherë, supozimi ynë i paracaktuar duhet të jetë gjithmonë se kishte kafshë më të mëdha atje. Mund të shpresojmë vetëm se disa nga këta titanët janë fosilizuar dhe thjesht presin të zbulohen nga paleontologët. Një qafë e gjatë ishte një nga tiparet themelore të trupit që i lejonte sauropodët të arrinin për masa kaq gjigante. Ai i lejoi kafshët të kullosin zona të gjera të bimësisë ndërsa qëndronin në një vend, që do të thotë se mund të merrnin tonelata ushqime pa shpenzuar shumë energji. Pasja e një qafe të gjatë mund t'i ketë ndihmuar gjithashtu kafshët të qëndrojnë të ftohta duke rritur sipërfaqen e tyre, një mashtrim që elefantët e arrin me veshët e tyre të mëdhenj. Mënyra e jetesës së sauropodëve ishte jashtëzakonisht e suksesshme, duke evoluar herët në historinë e dinosaurëve dhe zgjati deri në ditët e fundit të mbretërimit të tyre gjatë ngjarjes së zhdukjes masive të shkaktuar nga një përplasje asteroidi 66 milion vjet më parë. Dinozaurët e vetëm që mbijetuan janë paraardhësit e zogjve modern. Mënyra se si sauropodët evoluan qafa kaq të gjata dhe trupa të mëdhenj pa u shembur në mpeshën e tyre, i ka habitur shkencëtarët që kur gjetën fosilet e para të kafshëve. Por skanimet me rrezet që të fosileve të Mamenchisaurus tregojnë se ruazat ishin të lehta dhe të zbrazta, me hapësirë ajrore që përbënin 2/3 deri në 3/4 e vëllimit të tyre. Karakteristikat të ngjashme skeletore shihen të zogjt që minimizojnë peshën për të fluturuar. Në sauropodët, skeletet të tillë të lehtë do të ishin të prirur për thyrje, por kafsha kishte brinjë të qafës si shufër, zgjatime kockore të ruazave, të cilat ngurtësonin qafën dhe përmirësonin qëndrueshmërinë e saj. Një nga faktet më të shuara rreth sauropodëve të mëdhenj është se sa lehtë mund të jenë kockat e tyre të ndërtuara, tha Dr. Moore. Ashtu si kushërinjtë e tyre të gjallë, zogjt, sauropodët kishin një mushkëri të aftë për të pushtuar kockën dhe për të zëvendësuar palcën e rënë dhe indin kockor me hapësirën ajrore. Një ndërtim i tillë i lehtë do të kishte qenë kritik për të lehtësuar qafën gjigante të sauropodëve më të mëdhenj.